Këshilli I Ministrave miratoi në mbledhjen e radhës projektligjin e buxhetit faktik për vitin 2012, I cili konsiston në të ardhurat shpenzimet e përgjithshme të qeverisë, si dhe deficitin buxhetor. Po kështu gjatë mbledhjes së sotme të qeverisë u miratua projektligji për një marrëveshje mes qeverisë shqiptare dhe asaj amerikane, qëllimi I të cilës është zbatimi I projekteve me interes të përbashkët. Marrëveshja parashikon financimin nga USAID të shumë projekteve që konsistojnë në qeverisjen e mirë, krijimin e kushteve për rritjen ekonomike dhe forcimin e shtetit të së drejtës. Ndërkohë, Këshilli I Ministrave vendosi rikthimin në detyrë të kryetarit dhe punonjësve të tjerë të AKEP, të cilët u pushuan nga puna pas prishjes së koalicionit mes Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim. Piro Xhixho rikthehet në këtë post pasi u larguan nga detyra pa kohë për para zgjedhjeve të 23 qershorit. Tjetër vendimi I qeverisë Rama ishte shtimi I fondeve për Ministrinë e Brendshme, Ministrinë e Mbrojtjes dhe atë të zhvillimit urban. Kjo shtesë fondesh bëhet për mbulimin e shpenzimeve të strukturave të angazhuara për ndërhyrjen dhe mbrojtjen e mjedisit.